zonjë dhe zotërim, ishte takohemi në ekranin e servisit publik me intervistën e javës, ku padyshim se temat më të rëndësishme gjatë kësaj jave janë organizimi i zgjedhjeve të parakokshme parlamentare me 12 prill, kush fiton edhe kush humb nga këto zgjedhje dhe kush duhet të marrë përgjegjësi për mosmarrjen e datës në samitin në Bruksel. Për të sqaruar këto dilema nga disa këmbëshërime më ndryshe, kemi ftuar mjohësin e çështjeve juridike por edhe politike, Seyful Osmani. Zotëri Osmani, mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën në TVM2. Mirë se gjeta, faleminderit juve për thirrjen. Fillimisht, zotëri Osmani, a janë ose jo zgjidhje zgjedhjet e parakohshme parlamentare? Tani zgjidhje nuk mendoj se janë. Pse? Zgjedhjet sigurisht se janë një mekanizëm demokratik për shprehur vullnetin e masës, domethënë të qytetarëve. Po për momentin, mendimi im është që neve duhet të bëjmë detyrat e shtëpisë dhe jo të bëjmë zgjedhje. Kjo është në këmbëshërimin tim, ajo që mendoj se duheshim bërë. Tani pasi që politika ka vendosur që të shkojnë në zgjedhje, është vendimi i saj. Mendoj se nuk është zgjedhja më e mirë, se neve duhet të bëjmë reformën gjithësorë, neve duhet të akseptojmë ato rekomandime që kishim edhe nga Komisioni Evropian, edhe nga Komisioni Prime, edhe nga shumë entitete tjera. Për ligjin për prokurim publike 9 muaj nuk u morën vesh. Ligji ende nuk është miratuar, ndërsa për zgjedhjet e parakokshme parlamentare liderët politik unanimisht u dakorduan për zgjedhjet e parakokshme. Pyetja është për interesat të kujt punojnë liderët tanë politik? Për interesat vetë. Pse mendoni ashtu? Po pse? Ju them tash. Prokuroria, ose ligji për prokurorin, e para punës është përpiluar nga ministresha e drejtësisë dhe grupi punuës që ka zgjedhur ajo. Dhe mbi gjitha neve që jemi të fushës juridike, na vë në dyshim se janë zgjedhjet më të mira dhe zgjedhjet më praktike të mundshme të inkorporuara në këtë ligj. Le hapësirë për dyshuar edhe fakti që nuk në është dhenë në shqyrtim publik, nuk në është dhenë në analizë publike, po themi edhe në kritikë publike. Një liqë i asaj natyre, edhe i ati karakteri, spaku duheshte që t'jepet një 15 ditësh auditorit qytetarëve që bën një vështrim, bën një analizë, po t'japin edhe sugjerimet e veta për vërejtje që kanë bëjat liqë. Shumë partitë politike me marveshen me zveti të sjevin një liqë të kësaj natyre, për mua një është jo demokratike dhe e dyta është jo funksional. Të asë qarëve pse. Demokracitë mbi gjitha janë forme qeverisjes ku merët perceptimi ose merët mendimi i shumicës për të qeverisu. Po kjo nuk do të thotë pushteti plot mbi gjithë shoqërinë. Sigurisht se kjo është një pushtet për udhëheqje, për qeverisje, dhe kjo më shumë ka të bëjë me pushtetin ekzekutiv. Tani, futja në një ujë që e quajmë ne ujë të jurisprudencës, ku preket një organ që sipas meje duhet të jetë i pavarur, kushtetuta e thotë një organ i veçantë, i specializuar, që merret me ndjekjen e krimit. Unë mendoj se tendenca duhet të jetë ajo. Or, prokuroria të rithemelohet ose të rikonceptohet në një organ të pavarur shtetëror i cili do merret me ndjekjen e krimit. Unë nuk e kam të qartë një gjë. Pse nuk u dakorduan liderat të themi për të përmbushur obligime të tjera reformuese, që edhe vetë ambasadori i Francës këtë javë Timonie tha se duhet të bën më shumë reforma e kështu me radhë, paras edhe në këtë mënyrë do ishim edhe ndoshta më të përgatitur para se të hapet çështja për datën. Po këta vendosen për të shkuar në zgjedhjet e parakoshme. Tani unë para disa ditëve ndëgjova dikush që tha në një deklarim se edhe kryeministri francez Macron nuk ka thënë ndonjë kritik për ecurinë e procesit në Maqedoni. Këta janë diplomatë. Ai është diplomat. Ai nuk merret me shuplakë, nuk merret me fyer. Është në nivelin diplomatik të tij që të bëjë sharje ose të bëjë
dhe një ofendim që dhe mërshim vesh neve Balkanasit. Në ashtu them. Dhe në këtu bëtë fjallë për një problem serios që kemi ne me sundimin e ligjit dhe shtetin e së drejtës. Këtë në dy koncepte që poshtë alartë janë kush është fajtor? Similare. Kush është fajtor dhe kush duhet të merë përgjegjësinë për mosmarrjen e datës? Tani unë nuk do të përjashtoj këtu as pozitën, as opozitën. Do të them, faktorizimi politik në Maqedoni, edhe në grupimin shqiptar, po edhe në atë Maqedon, funksionon mbas parimit hordave ose të grupeve të interesit, të cilat me çdo kusht duan të realizojnë interesat grupore të vet. Nuk është kjo ajo që neve na duhet për momentin. Dhe unë mendoj se partitë politike në Maqedoni kanë nevojë për një rikonceptim. Si për shembull? Si për shembull hapja demokratizimi i brendshëm më pari dhe mandej dhënia e mundësisë që edhe auditori, po edhe votuesi të jetë inkorporuar në proceset zhvillimore shoqërore. E keni parasysh mu, kjo më kujton një periudhë rusoiste ku ai i fyen anglezët dhe thotë që janë sovran të sovranitetit britanes vetëm ditën e votimit. Një minutë në ditën e votimit. Dhe kështu i bie që edhe neve jemi. Do të thënë neve jemi sovrani vetëm ditën e votimit. Dhe që momentin që dham votën për një parti politike, jemi vazal, jemi peng të votës tonë. A duhet qytetarët të zhgënjen ose të motivohen më shumë nga mosmarrja e datës në samitin në Bruksel? Po, sigurisht do motivohen me sarkazm e them për të shkuar në Gjermani. Po nuk ka nevojë Gjermania për neve, si shtet. Ajo për atë çfarë ka nevojë nga ne e merë, se i shko vetë në portën e vetë. Neve, inteligenca, rinia, forca shtisë shoqërore, na ikë. Pse nuk e shohim? Pse si jemi objektiv? Ku janë arsyet? Arsyet janë të humbje shpresës. Ose vrasja e asaj që ne e quajmë një ëndër për të ardhmen. Thënë, faktori politik në Maqedoni ka mungesë ideologjie zhvillimore. Gjithë thuan që kemi programe, kemi këshu, kemi ashtu, dhe gjitha i luajnë në një kartë, integrimi evropian, integrimin NATO. Këtu do kisha ndalën. A ju duket e logjikshme që qytetarët të pyeten në këto zgjedhje se në cilën rrugë duhet të hapëroj ky vend kur liderët politik unanimisht u dakorduan dhe kanë arritur konsensus shtetëror për vazhdimin e rrugës euroatlantike? Tani, do të them diçka. Është si puna e djalit keq. Ju në vazhdimsi thoni se një punë bën keq dhe ai thotë mirë baba do përmirësoj. Dhe natën tjetër, ose ditën tjetër, e bën një gabim edhe më të madh. Po nuk na kryem punë neve vetëm deklarativisht liderët politikë të deklarohen se janë për integrim e EU. Po cilët veprime i bëjnë ato që ne të plëtsejmë kriteret për EU? Ma thuani një fushë shoqërore ku ne plëtsejmë kriteret europiane për të qenë pjesë e Unionit Evropian. Pre ku do një të zëmë? Nga arsimi, nga shëndetësia, nga gjithësori. Ma thuani njërëm fush që neve kemi arritur standardet dhe kriteret bashkohore evropiane që kërkohen për të qenë një nga ato shoqëri, një nga ato të barabartë. Tani do thuani faktori politik, e pranoj. Edhe momenti politik duhet të jetë i volitshëm për aderim. Po tani, kur e keni kundër edhe faktorin politik, po edhe detyrat e shtëpisë, unë ashtu i quaj detyrat e shtëpisë, detyrimet që kemi ne si shoqëri dhe faktori politik, ose politik bërja të neve, që të adoptoj dhe të reformatoj shoqërin, s'paku të ngjajmë një shoqëri evropiane. Neve, as kur dalim nga kjo portë ju e jashtë, nuk jemi evropiane, as në trotuar, as në rrugë, as në semafor. Këto janë psa gjëra që do thuani po, shërëndësi ka semafori edhe rruga e trotuar, po janë gjitha të elemente që ndërtojnë një strukturë që duhet t'i ngjajë diçka.
Interesant është fakti që datë nuk ka, ndërsa mirë po me agjente evropiane do të dalin të kërkojnë votën e qytetarëve. Cili është motivi qytetarëve për të votuar në këto zgjedhje, zotëri Osmani? Unë nuk shoh. Unë shoh vetëm një disponim shumë destruktiv të rinia jonë për të gjetur një rrugë për të ikur, për të shkuar në Europë. Edhe ky trend dhe kjo tendencë fatkeqësisht akoma më shumë merr hof, do të thënë duke ndëgjuar ato qendrimet gjermane që nga 1 janari do i hap portët, nga 1 janari 2020 do i hap portët që çdo i interesuar të mund të qëndrojë në Gjermani për 6 muaj dhe të kërkojë punë. Dhe kjo ende më shumë do e rëndoj procesin. Dhe unë e tham kështu me shaka, kur jam me miqtë e mi që a do ketë kush të votoj për forcët politike. Mos ngelim vetëm me listat që dhe i venë njerëzit në listat. Nuk të ndodhë kështu, dhe thënë është shumë e ashpër kjo që e thënë, po ja vlenë të mendohet. Neve nuk jemi numruar gati se 17 vjetë. Edhe një vjetë spaku do shkoj deri të numrimi. Dhe dikush thotë, nga numrimi frigojnë shqiptarët. Jo, frigojnë gjithë. I keni parasysh që Maqedonia Lindore ka mbi 180.000 në shtetësi bulgare. Pjesa tjetër nga Greqia ka atë fenomenin tjetër të greqizimit. Neve shqiptarët kemi atë fenomenin e migrimit dhe gjithë jemi të përgjismu. Kë nuk është që vetëm numri shqiptarëve është i vogël. Nuk është i vogël që ato kanë lënë, kanë braktisur shtetësin dhe kanë ikur. Ato kanë lënë vendin dhe kanë ikur, po është po e një të gjë. Juve, nëse ju ikë rinia, nëse ju ikë truri, pjesa e inteligencës e cila duhet ndërtoj armëri, shpresat janë shumë të vogla, unë nuk duhet jenë destruktiv. Unë inkurajoj edhe ato të rritë që të këthejnë dhe të bëjmë luftën bashkë si shoqëri civile, të insistojnë që politika të vëdisohë dhe të merë një kahje qeter që është europian. Cili është shkaku kryesor që kryeministri Zaj vendosi për të shkuar në zgjedhjet e parakohshme parlamentare? Mungesa e një alternative. Unë sa shoh, zhvillimi ekonomik është relativisht i ulët. Proceset në aspekt të avancimit të reformës gjyqësore janë ngecur, kanë ngecur. Reformimi i prokurorisë nuk shkon. Prokuroria speciale na doli që është dështim dhe që ka qenë udhëhequr nga njerëz të korruptuar, të korruptushëm, që në të vërtet nuk kam pas atë tendencë për cilën mendoj gjithë shoqëria dhe gjithë pam një shpresë për një drejtësi, për një rivendosje të drejtësisë. Dhe kjo është për ta më keqë. Çfarë mendimi keni, a bëri shumë ose pak Zaev si kryeministër për dy vjetë gjysëm sa pat mandatin për të udhëhequr vendin? Tani un kam ca miqë që janë kështu, komarxhi mos them, që janë hazardere. Dhe të shprejmë kështu me një shpreje të komarxhive. I hodhi gjitha në një letër. I vuri gjithë, më thënë, gjithë lojën e futi në një letër. Dhe kjo letër tani ju doq. Bindja ime është që ajmë nuk ish një rrugdale se qatë të froj elektoratit dhe qytetarve. Dhe ndoshta kisht ose ka edhe pengesa brenda strukturave të veta, ka antagonizme, dhe besoj se me këte do e para të mas fuqim politike që ka fronti politik që odhe qaj, po nga e qeter të mas edhe sa është akseptueshmëria shoqërore për veprimet që bërë. Dhe ndonjëherë gjithë neve duam të provojmë se në çfarë rrim, ku rrim, ku qëndrojmë. Është demokratike mbi gjitha kjo lëvizje që bën kryeministri. A mendoni se Zaevit mund t'i ndodh atë që i ndodhi ish kryeministrit grek Aleksis Tsipras? Pse jo? Demokracia është gjithçka e mundur. Po mendoj se kanë ndryshuar gjërat edhe në opozitën Maqedonë, të në atje ato faktorët kyç
të zaptimit shtetit më nuk janë, ose janë përjashtuar nga partia, ose kanë ikur nga shteti. Dhe mendoj se disa fryma pozitive fryen edhe në VMR dhe PVR. Po kjo, unë mendoj që do jetë një luft bryllesh, do jetë një luft shumë barazuar, politike, dhe vizioni im është që për të ecur proceset e përgjithshme në Maqedoni, do të ndodhë ai fenomeni gjerman, ku dy partit më të mëdhaja politike do bëhen bashkë dhe do të themelojnë një qeveri të përbashkët për të ecur proceset që janë në interes qytetar. Dhe atëherë do mbindin edhe mua, si një nga ato qytetarë, se në të vërtet interesat e qytetarëve dhe interesat e shtetit të Republikës Maqedonisë Veriut janë ato primare në agendën ose në veprimin e tyre politik. Pak më parë përmendet ngecjet e qeverisë së LSDM-s, më tregoni se ku sipas jush është dashur të fokusohet kjo qeveri? Më dhe se janë tre fushat që detyrimisht duhesh të bërë. E para është reformimi gjyqësorit dhe dhënia mundësisë që gjyqësorit që ndrën këmbë të vetë. Dhe këtu nuk u bë gjë, dhe u bë një gabim shumë i madh nga vetë qeveria që kryeministri i parë emëroi ministrin e drejtësisë që ajo të jetë udhëheqëse e atij këshillit nacional për reformim gjyqësorit. Dhe së dyti që duke menduar që të përmirësoj gabimin e parë, bëri një gabim edhe më të madh sipas meje. Tu për herë them sipas meje, është vlerësimi im personal, që mori ai në duart e veta udhëheqjen e një këshilli të tillë dhe me ose pa dijen e tij në strukturat e këtij këshilli u vendosën ca njerëz të cilët janë arsyeja e katandisjes së gjyqësorit deri në këtë gjendje që është sot. Ai që ka prishur një gjendje nuk e ndresh. Sa i ditë të prish. Duhet të thirrur neve. Unë me ngull me them dhe përsërit prapë. Neve do kërkuar ndim nga njerës që kanë eksperiencë. Nuk në mungojnë në shtetë ashtu njerës. Dhe thënë, akoma janë gjallë disa bura e gra që jetën ja kanë përkushtuar gjithësorit e prokurorisë kështu më. Dhe sigurisht ato kanë edhe eksperienca pozitive. Ne nuk do eksperimentuar shumë e institucionet ku mbështetet funksionimi shtetë. Do marrë ato eksperiencët, do marrë këshilla nga ata njerëz. Dhe unë them që ne duhet bërë një backup 15 vjeçar, ta kthejmë gjyqësorin e prokurorin në gjendjen që ishte para 15 ose 20 vjetëve, dhe nga aty të fillojnë që ta çojnë përpara. A mendoni se Partitë Shqiptare Opozitare do të kenë ndonjë dobi prej formimit të qeverisë teknike e cila duhet të bëhet në përputhje me marrëveshjen e Prishtinës? Tani do të dukem pak si kur mbrojt qëndrime e bëdhejës. Unë mendoj që për opozita shqiptare do bërë bashkë. Jo për shkacit që përmend bëdhejia, po për vetë arsyen që fragmentimi votës i pamundëson votusit që të reflektoj vota e ti në pushtet. Të a them këshu më thjeshtë. E thënë, në qofë se fragmentojnë votat, ato nuk marrin një deputet, ose dy, ose tre. Dhe ndodhë që të faktori shqiptar 15 dhe 20 mijë vota në gjitha njësit elektorale, shkojnë për huq, shkojnë për bosh, nuk zgjedhin deputet. Për momentin, ja, i shufni sinjale se Partitë Shqiptare Opozitare do të mund të i bashkojnë forcët për të formuar, të themi, një koalicion parazitar? Unë uroj që të bëjnë këte, për të vetëmin fakt që të ribashkohet ose të ndërlidhet ai sistemi i fragmentuar i faktorizimit politik shqiptar. Dhe besoj që kjo do arrihet pjesërisht. Se në vlerë absolute ju nuk i bashkoni gjithë njerëzit të jenë të një ideologji. Por në qoftë se ato se i ndigjoj, gjithë janë kunder politikë bërjes që bënë BDI-je, duke ndenjo në pushtetë të 7 në gjithë, atër ato duhet
sensibilizuar dhe do varosur shpatat dhe antagonizmet, duhet bërë bashk dhe vepruar bashk për arritjen e qëllimit që kanë që të ndryshojnë edhe blokun politik shqiptar qeverisës, do të thënë që është në struktura qeveritare. Por nga ana tjetër shihet qartë se edhe Partitë Maqedonese edhe kësaj radhe do të vrapojnë pas votave të shqiptarëve. A mendoni se shqiptarët do të përkrahin, të mbështesin opsionet maqedonese? Tani unë kam një qëndrim për këtë, ndoshta kam gabuar. Unë mendoj që shqiptarët në zgjedhjet e 2016-s votuan nga SDM me të vetmen arsye që ti ndihmojnë që të mposhtë vëmërot dhe përmëre. Kërë nuk ka një arsye tjetë. Tani ma të faktorizim politik lëse dhe mëja nuk e ka me sa ka mund informacion. Po gjithë si se dhe vëmëroja nuk mund të pretendoj në votë shqiptarë. A do të pajtohëm, Zotëri Osmani, se ne të dy se edhe vëmëro dhe përmëre ka filluar haptas i të vardisët shqiptarëve për vota? Po tani, e dini si është to politikanët tonë në duken si janë bërë si ato shqicit, ato trektarët e qashqisën bilur në Stambol. Për gjdo blerës potencial, a i jetë maksimum. Pavarësisht që e di se ndoshtë e nuk do ketë sukses. Po për këte nuk e kam fajnë Partitë Maqedonë. Për këte e kam fajnë komplet faktori politik shqiptar që nuk ka një ofertë të artikuluar dhe nuk ka një politikë bërje të qëndrushme. Ne politikën shqiptare e targetojmë, ose unë e detektojmë, vetëm si një mënyrë për të marrë ca vota, ca deputet, dhe për të bërë një pazar me partim politike Maqedonë, cila është në gjendje të themelojë të formojë qeverinë. Dhe deri këtu është politikë bërja shqiptare. Më tutje, ajo do apo s'do, merët vetëm me interesat grupore të antarëve dhe të simpatizantëve të vetë, strukturave të vetë, dhe pjesët tjetër që ka të bëjme me real politikë që i themi, me politikë bërjen konkrete, ngellë vetëm në dorë të partisë politike në që dorë. Këshu unë e perceptoj? A mendoni se në zgjedhjet e ardhshme parlamentare duhet ndryshuar kodi zgjedhor, të ketë listat e hapura, të ndryshuar numri njësive zgjedhore? A ka kohë për një gjë të tillë, Zotëri Osmani? Listat e hapura zgjedhore ndoshta nuk do mundet për këto zgjedhje, po unë kisha insistuar që e gjithë Republika e Maqedonisë, duke pasur parasysh që edhe sikur të jenë 1.800.000 votues, janë një numër relativisht i vogël, dhe pse ne mos jemi e gjithë shtetin një njësi zgjedhore. Nuk shoh gjë të keqe këtu. Spaku do jepet mundësi partive më të vogla, partive që kanë votat të fragmentuara, ato t'i bëjmë bashkë. Dhe matematikat, sigurisht partitë e mëdhaja i kanë bërë dhe i bëjnë akoma. Dhe për atë arsye, asë një rast tjetër nuk janë pro që të prishin këtë 6 njësi zgjedhore. Unë do të them vetëm një fenomen që ndodhë. Njësia nr. 6 ka 310.000 votues si pas listës zgjedhore të vitit 2016. Zbesoj që kjo ka ndryshuar. Dhe në mos gaboj njësia 1, 2 ose 3, 3, mos më kapni për fjale, dhe më thënë mund tjetë edhe 4, që kanë një disbalans dikun 30.000 votash, që ka 280.000 votash. Dhe tani i bje, që në njëre njësi zgjedhore të shtetit, vota e dikujt vlenë më shumë se sa vota e ati votusit që është në njësin 6, ku janë 310.000 votusit. Dhe kjo mendoj se në një shoqëri demokratike, në që funksionon në bazë të parimeve të barabarta, kjo është e palejuar. A mendoni se cila do qeftë qeveri pas 12 prillit, do të mund të i kontrollojë vendin deri fund të mandatit në BE? Unë uroj që t'jetë kështu. Zgjedhjet janë një argjim të cilin në fund të ditës prapë paguajmë neve qytetarët. Dhe janë argjime dhe kostet të cilet do detyrohemi përsëri ne t'i shlyejmë me pagesën e tatimeve që bëjmë.
se asnjë politikan nuk do të nxjerr lekët e zgjedhjeve nga xhepi. Përkundrazi, ato do i mbushin xhepin, se ashtu e kanë sjellën edhe ligjin, që sa vota kanë, aq të marrin edhe kompenzime për votat që do i marrin. Dhe për ato është një biznes, është një punë, nga e cila ato përfitojnë dy fish, qoftë edhe të mos se merren qeveri, po unë mendoj se neve në ka nevoj një bashkëveprim i gjithë faktorit politik, po sa qërisht ati Maqedonës, se antagonizmat mes tyre sjellin edhe deri te ngecja në sjellin e normativave që i kërkon Unioni Evropian, po nga në tjetër i jep edhe mundësin e atyre fërkimeve të politikës ditore, e bërë mirë, e bërë keqë, unë dhe bësha këshu, ti dhe bësha shtu. Dhe unë mendoj që kjo qeveria e koalicionit gjërë dhe jep të një mundësi që në politikë bërë në Makedone të meret një kahje e unifikuar, si ajo që thatë se deklarativisht të kryetari shtetit gjithë u deklaruan pro-Europës, po çdo njëri nga ato, po të pyetni të jashtë, ka një rrugë të vetën për të arritur deri në Evropë. Çfarë prisni ju nga këto zgjedhje? Çfarë fushat prisni në këtë drejtim? A do të shtin shtizat për agjendën evropiane, për çështjet integruese të vendit, apo do të merren si gjithmonë me ofendime, publikimin e skandaleve të tjera? Unë mendoj se i thuan një fjalë kështu popullor, që ne unë vi nga një qytet që i përdor shumë këto batutët e vjetra, tas i vjetër, hamam i vjetër. Dhe thënë, politikanët e vjetër, partit politiket vjetra, teknikat e politikë bërjes vjetra. Unë nuk shodhe një rifreskim shumë serios të faktorit politikë në Maqedoni. Dhe teknikat, teknikaljet e politikë bërjes jam po ato të njëjtët. Tani edhe ndonjë ditë dhe shini që dikush dhe plas një bombë, qëtëri dhe plas një bombë më të vogër e se më të madhe, se ashtu në zhargon në themi këtyre skandaleve bomba, për mua janë skandale, dhe pasi që janë skandale në mes, i bie që asë njëri, asë qëtëri nuk e bëmë politikën dhe rinë. Po, votusit në Maqedoni, në blokun Maqedon, nuk ka një rrugë të tretë serioze, cina do jetë një vizion ndryshe për një Maqedoni Europiane, të shqiptarët ka një fragmentim, ka një indisponim për atë që ka bërë BDI-ja dhe që nuk i rifreskon radhët e veta gati se 17 vjetë. Më thëmë, qaj numëri atyre politikë bërëve, qofshin ato dhe më të mirët në botë, por rëtullohet të në kohës ato të njëtët figura, njërë janë kryetarë komune, njërë janë ministra, njërë janë drejtore general, në këshërra. Dhe kjo nuk nga bëndër ne. Thënë, kjo bërë edhe në disponim dheri të baza, edhe të vetë struktura politike, edhe të vetë struktura partijake që kanë partit politike, në qo se të njëtit njërës në vazhdimësi i marën benefitet e mdhaja të politikës, kjo e ven në indisponim strukturën tjetër poshtë. Thënë, ju rinin e leni të zhveshur nga mundësia për të përparuar, ato që i keni punësuar i keni lënë në nivelin e bashkëpunëtorëve të ri, dhe mendoj se te faktori politik i BDI-s do bërë një refresh të brendshëm, një refreskim të strukturave të brendshme, kurse të opozita, elementi fragmentimit ose shefit më halës, është evident, dhe më falje, dhe kjo i bënë dëmë opozitës, dhe me thënë, e bënë pak relevante dhe pak besushme që do fitoj zgjedhjet. Kjo me automatizëm implikon që ato edhe të mos kejnë një program serioze që veriste. Thjeshtë edhe ato bazohen në fyër dhe në sharje e bërë se bërë. Po unë kësha thënë këshu, kushdo qoftë që të fitoj zgjedhjet edhe të bloku shqiptar, interesat shqiptare janë të verifikuara, pavarësisht se neve
e quajmë të vdekur dhe të humbur atë platformën që e quajtëm platformë e Tiranës, dhe mendoj se do ndërtuar një agent serioze për mbroqen e rinis dhe inteligencës shqiptare, për avancimin e tyre në shoqëri dhe për rikthimin e ëndrave të tyre që i kanë për zhvillimin e tyre. Unë ka që pyetje pata në këtë drejtim, nëse keni diçka për të shtuar që nuk e kam pyetur, urdhërani. Unë uroj për disa gjëra që i thash që jemi gabuar, se ndoshta dukem edhe defetist ose dukem pesimist, po kjo është vështrimi im, ndoshta pak edhe më jashtë për më kritik, po mbi gjitha është obligim, është detyre neve që mbajmë veten për intelektual, që t'i thuam sendet ashtu si që janë, jo si që duam të jenë. Unë dua uroj që kjo që thash të vërtetohet, mos jetë kështu. Politika shqiptare me një kake të durë dhe proceset të shkojnë mbarë. Faleminderit që ishit pjesë intervistës javore. Faleminderit juve për ti. Të nderuar teleshikues, ne këtu e përmbyllëm intervistën për këtë javë. Faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.